passe, c'est de pouvoir tenir la conférence intergouvernementale pour l'Albanie et la Macédoine du Nord. Et nous tenons beaucoup à ce que ça se passe sous présidence slovène, c'est-à-dire là, maintenant. Et nous espérons qu'après les élections bulgares, comme l'a dit Mark Rutte, le Premier ministre néerlandais hier à Tirana, on puisse avancer sur cette question. Mais justement, comme la... Ah, oui. Çështja apo pyetja e cila mua më shqetëson më tepër dhe kryesisht në këtë moment është që ne të arrijmë të organizojmë konferencën ndërqeveritare, konferencën e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Natyrisht me urime më të madh që ajo të bëhet gjatë presidencës slovene para së shpejti. Dhe duke pritur gjithashtu edhe përfundimin e zgjedhjeve në Bullgari, ashtu siç e tha dhe kryeministri i Hollandës, i cili ishte Mark Rutte, i cili ishte në Shqipëri dje. En effet, comme la chancelière, quand elle a visité Tirana, a dit on travaille avec les partenaires à réaliser cette conférence, cette première conférence intergouvernementale plus tôt possible sous présidence slovène. Et ceci est toujours le cas et restera le cas jusqu'à obtenir cette conférence. Voilà, do të nënvizoj ashtu si tha kancelarja kur ishte për vizitë këtu, ne punojmë gjithë së bashku me partneritetet në mënyrë që konferenca e parë ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut të mund të realizohet brenda presidencës slovene dhe të jeni të sigurt që ne të gjithë po punojmë në këtë drejtim dhe shpresojmë që të bëhet. Voilà, on répond encore à une question, Peter, tu acceptes? Une dernière. Vous battez pas, hein? Mund të kemi një këtij viti që ka do të thotë brenda presidencës së rradhës së Slovenisë. Si j'ai bien compris, Madame Sadis, vous avez dit que vous espérez avoir une date avant la fin de cette année, donc pendant la présidence slovène, pour la première conférence intergouvernementale. Tout le monde espère ça. Të gjithë ne shpresojmë këtë gjë. Shpresojmë, por çështja është mes Bullgarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Atëherë, nëse nuk zgjidhet problemi i Maqedonisë së Veriut me Bullgarinë, Shqipëria mund ta ketë këtë datë, qoftë edhe vetme? La question c'est que l'Albanie et la Macédoine du Nord sont ensemble. Si la Bulgarie et la Macédoine du Nord n'arrivent pas à résoudre leurs questions, est-ce que l'Albanie aura une date toute seule? La question, elle ne se pose pas pour le moment. La question qui se pose pour le moment, c'est travailler pour que, pendant la présidence slovène, on puisse avoir cette date. Kjo çështje nuk shtrohet për momentin. Çështja që shtrohet për momentin është që për gjatë presidencës slovene të punojmë të kemi një datë. Voilà, nous allons rejoindre toutes les personnes qui se sont associées à nous et que je remercie. J'en profite là devant les micros pour les remercier publiquement. Je crois que c'est très important pour la mémoire de Korça et aussi pour la mémoire de l'Albanie en général d'avoir ce type d'événement. Tani do na pani të shkojmë të bashkohemi me të ftuarit tanë, të cilët i falenderoj, të cilët i falenderoj dhe besoj që kjo përkujtim ceremoni të ndryshme të tilla janë shumë të rëndësishme për Francën. On avait dit que